Kryebashkiaku i Devollit, njëherë është kandidati i Partisë Socialiste për zgjedhjet e 14 majit, Eduard Duro, gjatë takimeve elektorale është ndalur në fshatin Vishocic, ku ka ndarë me banorët pjesë nga programi për 4 vitet e ardhshme. Sipas Duros, pas përfundimit të infrastrukturës nëntokësore, tashmë në mandatin e ardhshëm puna do të përqendrohet në përmirësimin e çdo rruge dhe rrugice të fshatit. Vishocica jon është fshati ku puna, kënga dhe poezia duket sikur jetojnë bashk. Është fshati që territori nuk i matet me metra, por me vargjet e atyre që i shkruan një jetë të tërë, si dhe të atyre që u bën modele të qytetarisë kudo ku shkuan. Pavarësisht të rëndësisë që ka ky fshat, fatkeqësisht dora institucionale mungonte prej 30 vjetësh. Ndaj në fazën e parë të emergjencës ne bëm ndërhyrje direkte në infrastrukturën e brendshme, si dhe i hapëm rrugë asfaltimit, duke bërë fillimisht kanalizimin e ujrave të zeza për të mos shtruar e çar shtresën si në të shkuarën. Faza tjetër do i dedikohet përmirësimit të çdo rruge dhe rrugice, që është futur tashmë si pjesë e projektit Devolli 2023-2027. Ne do të vijojmë dhënien e naftës falas për fermerët e ndershëm, duke shtuar kapacitetet, subvencionet e plehrave kimike, si dhe nxitjen e skemave të reja të tregtisë. Vishocica jon ka merituar dhe meriton më të mirën, tha Duro gjatë takimit me banorët e Vishocicës.